nis takimi me topin e parë që i luajmë ne. Mrekullueshëm rikuperimi topit më pas Seferi për Nedim Bajramin dhe vertikalizimi. Pozicioni ishin rregull me këtë diagonale. Ndërshkohet skuadra ishme fajrore, Jasir Hasani pason dhe Nedim Bajrami jashtë përblen kështu, jo vetëm ati, por skuadrën dhe gjithë tifozve, sakt! Përse s'ka dyshime për pozicione, arrin të realizoj fajro. Kustian Aslani, në kampioni Europës, arrin të realizoj golin e dytë me kontarën tonë. Duat theksoj është gotë tjetër. Cristian Aslani. Ka shumë klas. Është goditja e katërt drejt portës. Edhe Silvinho është befasuar nga kësë super gol. Krau i majt me Muçin, kombinim jesh zakonqë me Myrto Uzunin, asist i Uzunin dhe Muçin nuk falë me të majtën. Në një goditje diagonale. Dërsa Armando Sadiku preti lirë në shtyllën e dytë. Tani, normalisht.